Banorët e pallateve të dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntor 2019 vjen të përballen me pasojat, ndonse kanë kaluar më shumë se 2 vite nga kjo fatkeqësi natyrore. Para ditën e sotme kanë protestuar përpara Bashkisë Durrës banorët e pallatit nr. 15 të lagjes nr. 12 të qytetit. Ata shprehen se nuk dinë çfarë do të bëhet me pallatin e tyre. Sipas banorëve, pavarësisht kohës që ka kaluar, nuk dinë nëse ky objekt do të shembet apo do të riforcohet. Ata tregojnë se nuk janë mjaftuar me protesta, por kanë kërkuar edhe informacion zyrtar nga Bashkia Durrës. Neve sot bëjmë këtë protest, jemi fshtjellë këtu banorët e pallatit të lagjes 12, pallati 12-4, firma Goraj. Neve prej tërmetit 26 nëndorit edhe deri më sot po bëjmë 2 vjet, ja i treti vit këtu që neve rrim për jashta. Kur kanë ardhur ndërkombëtarët edhe të tjerë që kanë bërë atë ekspertizën, edhe tant, e kanë nxjerrë sepse është DS3. Si mbarovi ajo projekti që thanë këta për DS3, shteti i dha ato që neve të rregullonin të hymin brenda. Si përfundim, kush doli që doli për peng në atë pallat, e muar një inxhinier privat, edhe 2 veta mbrapa, 3 veta sa kanë qenë ata që kanë marrë peng, edhe e çuan te pallati jon, edhe ai inxhinieri e ka nxjerr DS4. Nga ajo ditë edhe deri sot neve rrim për jashta për shkak të atij inxhinierit edhe kush mund ta ketë tjetër mbrapa. Prandaj ata kolonat neve janë në rregull. Nuk themi që nuk kanë dëmtime kati 2, kati 3. Ama nga kati 3 edhe deri në kati 12 neve i riparajm vet. Ne do të hyjmë brenda. Prandaj ata i bëj thirrje asaj kryetares bashkisë se na ka mbajtur gjithmonë, jo do fillojnë tani, do fillojnë pasaj. Që në zgjedhjet e para na tha për 10 ditë sa do fillojnë punimet. Pse të rrim për jashtë neve, për çfarë syje? Kërkesa jonë është kështu, nga bashkia duam që neve të bëjnë ato sipas procedurat, të vinë të fillojnë punën atje. Kërë kërku takim me kryetare bashkisë. Zero. Nuk e ka pritur? Fare, s'do me pritur asgjëri. Bonusit erë japin, erë si japin. Si ti tek tyne. Pallatin asnjë lloj përgjigje nga 3 vjet. U bë 3 vjet asnjë lloj përgjigje. Sa familje? Aty mund të jenë sa 60 familje po. 60 familje. Ku pallatet e tjera që janë më cop se ne është ku bo. Vetëm pallati jon s'ka asnjë lloj përgjigje. Për 3 vjet rresht. Me to do bëhet, do prishet, do prishet. Fare më dha, fare. Kto tu është vetëm me vjellën e. Troç më beti. Tu është vetëm me vjellën e nxjerrën e rrugëve. Po ma të rëgjët palati që asho nuk e ima asin dhe përgjie. Kemi shku në Tiran, edhe me të bashkisë që imi marrë vesh, jo s'ka kjo, jo s'a shpa, s'o shë asho, i këte, këtë mashtrim. Nuk tonë, asë të shemet, asë nuk të shemet. Po, shemet pa më rrinë, ne për rrinë për jashtë. Pra ju kërkoni një zgjidhje sa më shpejt? Sa më shpejt, dhe që ratë herë javën, herë sa javën. Palati ka 6 katë poshtë do bo. Kolona e asaj ascensorit është cop. Kafazë është cop. Se pratesh strepet më shumë. Vetëm për kafazën asaj. Kjo është... Sot jeni mpriti për kryetarën? I jemi mpriti, po s'ta ka prit. Pallati 12-4 është vlerësuar me nivel dëmi DS4, ndërsa godina ka mbetur pengi institutit të ndërtimit. Është ky institucion që duhet të vendosë për vijimësinë. Nëse kostoja e riforcimit kalon mbi 70% të vlerës së pallatit, atëherë duhet demoluar. Ndërkohë, këto familje kërkojnë rikthimin sa më shpejt në banesat e tyre.